Por çfarë veprimesh ka bërë komisariati numër 4? Flasim me shefin e këtij komisariati. Rasti është shpallur në kërkim ky personi si person I humbur, ne jemi duke kërkuar akoma. Po mirë, keni sekuestruar këto kamerat e QSOT-s për të parë në cilin drejtim ka ikur? Mund të them tani për tani. Foton, do me thënë, ato mjetet identifikuese I keni shpërndarë në qyteta? I kemi ato se ato janë gjërat e para, janë veprimet e para. Nuk ka as reagim nga ndonjë qytetar, mos është parë diku apo nuk ka, se ne kemi bërë shpallin gjithandej. Kemi kërkuar në çdo qark të Shqipërisë, nuk është gjetur. Unë kam folur edhe me atë zonjën, po thuaj se për ditë, nuk është gjetur. Nuk ka ndonjë indicje? Tash ne jemi duke kërkuar pothuajse çdo ditë, jo pothuajse, po çdo ditë. Tash sa po ta gjejmë, nuk e gjejmë dot me zor, jemi duke kërkuar. Ja kam sqaruar dhe zonjës. Kemi verifikuar edhe një rast në Vlorë që kishim dërguam njerëz për ta verifikuar, nuk ishte ky personi dhe nuk s'po e gjejmë dot. Nuk e dim ku është. Vjen shumë keq sepse është rast I ndjeshëm, e kuptoj edhe zonjën, po tash nuk është se kemi diku edhe s'po e tregojmë. Jemi duke kërkuar në vazhdimsi. Na vjen keq edhe ne për zonjën, po tash me zor se gjejmë dot.